Çmenduri, habit 30 vjeçaria kur ishte vogël, ajo ndëronte të ishte verbër dhe i plotësohet dëshira. Kur ishte 3 vjeç, kur ajo ecte në rësirë natën në koridore, ndërsa në moshën 6 vjeç ndihej më rehat me verbërin sesa me të shikuarit e gjërave. Kështu një grua e cila ndëronte të ishte verbër tashmë e ka plotësuar ëndrën e saj. Ajo quhet Jewel Shuping, 30 vjeç nga Carolina e Jugut, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila vuan nga çrregullimi i identitetit të trupit. Personat me aftësi normale besojnë se duhet të jenë me aftësi të kufizuara. Dëshira e saj për të humbur shikimin ishte aq e madhe sa një psikolog i hodhi pastrues tubacionesh në sy dhe tani ajo është e verbër. Shuping thot se fiksimi i saj pas verbëris nisi që në fëmijërinë e hershme, kur mamaja i tha se dielli dëmtonte sytë, ajo nisi të shihte atë direkt pas syze. Ndërkohë, kur ishte adoleshente, nisi të mbante syzet zeza dhe ecte me baston. Pas u verbua, familia ka hequr dorë prej saj. Shuping tani mbështetet tek ishi fejuari. Mike, 50 vjeç, që është i verbër, ajo po studion për pedagogji. Mjekët në spital u përpoqën që t'i shpëtonin shikimin edhe pse ajo nuk dëshironte. U deshën 6 muaj që pastruesi tubacionave t'i jepte efektin që 30 vjeçaria dëshironte për t'u bërë përfundimisht e verbër.